Përshëndetje. Tema e radhës që do trajtojmë sot së bashku është Arbëria midis Lindjes dhe Perëndimit dhe kryesisht zhvillimet politike që ndodhën në Arbëri në periudhën e shekullit 11 dhe 14. Në këtë temë, rezultatet e të nxënit të cilët do t'i trajtojmë gjatë gjithë orës mësimit dhe do t'arrim t'i përvetësojmë janë përshkruan marrëdhëniet e arbërve me pushtetin qendror bizantin dhe raportet me pushtuesit e tjerë, analizon tiparet kryesore të organizimit politik dhe shoqëror të principatës së arbërit dhe vlerëson rolin e principatës së arbërit si organizim shtetëror. Fjalë kyçe, arkont, pushtimi bulgar, serb, dinasti, bujar, pushtimi norman e termat të tjera me cilët do të operojmë gjatë orës së mësimit. Çështjet kryesore që ne do të trajtojmë në këtë temë janë territoret nën perandorin bizantine, pushtimet e huaja kryesisht shekullin 9 dhe 13, principata e arbrit dhe rëndësia e principatës së arbrit. Do të kemi parasysh që ndodhemi në periullën e mesjetës, gjatë kësaj periule kuptohet që më parë, që në vitin 395, ka ndodhur ndarja e perandorisë romake në dy pjesë, perandoria e Lindjes dhe perandoria e Perëndimit, dhe si që dim, territoret tashmë ilire fillimisht dhe pastaj arbërore, si që quajtën, u vendosën ose mbetën në nësundimin e perandorisë së Lindjes, pra në nësundimin bizantin. Zhvillimet e ngjarjeve çojnë deri në periudhën që ne flasim, pra shekujt kryesisht 9, 13 dhe 14 brenda Arbëris. Dihet që territoret ilire fillimisht në nësundimin bizantin luajtën një rol shumë të rëndësishëm për shkak të pozicionit strategjik që ato zinin, dhe ky pozicion mbetet edhe gjatë sundimit në vazhdimësi pra të perandorisë bizantine. Por, në periudhën që flasim, kemi ardhur në faktin që perandoria bizantine ka ardhur duke u dobësuar dhe në ndikimet e saj ushtrojnë edhe sulmet e territoreve të tjera edhe në territoret arbërore, si që janë pushtimi bulgar, pushtimi norman dhe pushtimi serb. Gjatë kësaj periule, duhet kemi parasysh që gjendja e territoreve arbërore është e vështirë për faktin sepse gjenden nën ndikimin e pushtuesve të shumt, një pjesë është nën sundimin bizantin, një pjesë nën sundimin bulgar, serb dhe pastaj norman. Fillojmë me pushtimet e territoreve arbërore nga vendet e tjera. Fillimisht është Bullgaria që sulmoi territoret arbërore në nësundimin bizantin, e cila pushtoi luginën e Devollit dhe të Shkumbinit deri në Vjos dhe kërkonte që të pushtonte Durrësin dhe Vlorën. Durrësi nuk arriti që ta pushtonte në këtë periudhë për shkak se Gjon Ksimili, i cili ishte arkonti Durrësit, prijej nga politika e pavarur, lidhi një aleancë me mbretin e Bullgarisë dhe ndërkohë shpëtoi vendin nga pushtimi bullgar edhe nga sundimi bizantin. Në fakt, bullgarët qeverisën ose vazhduan të mbanin në sundim territoret ilire për një kohë të gjatë, në disa territore ky pushtim zgjati edhe 150 vjet, por pas disfatës që psuan në Berat, u larguan nga territoret arbërore në vitin 1018. Pushtimi serb, kryesisht në shekullin 11, në qofë se krasojmë pushtimin serb me pushtimin bulgar, duhet kemi parasysh që pushtimi bulgar nuk pati ndikime të shumta në vendin ton dhe nuk ushtroi dhunë, ndërsa pushtimi serb ishte më me rrezik për territoret arbërore, pasi Serbia kishte edhe synime të tjera. Në fillim ata ushtrin në lindje deri në Prizren dhe Shkup, në jug deri në Durrës, qendra e pushtimeve të tyre u bë Shkodra, dhe ndërkohë pushtimi serb, theksojmë, u shoqërua edhe me një dhunë politike, ekonomike dhe kishtare, si që thamë dhe më parë. Për faktin sepse
Serbia kishte si synim asimilimin e këtyre territoreve dhe ndërkohë detyronte popullsinë që të kthente fen, të kthej pra në fen e saj. Dhe në këtë mënyrë këtu kemi edhe ndërhyrjen e Romës, të kishës katolike të Romës në ndim të arbërve, por fakti i rezistencës së popullsisë arbërore nuk lejoi asimilimin e kësaj popullsie dhe ndikimet nuk qenë të dukshme. Territoret arbërore në këtë periudhë njohon njësër pushtimesh, siç ishte pushtimi bulgar, serb dhe norman. Pushtimi bulgar, kryesisht në shekullin e 9, bulgarët pushtuan luginat e Devollit, të Shkumbinit, Vjosës, kërkonin Durrësin dhe Vlorën, por Durrësin nuk arritën ta merrnin pasi e shpëtoi Gjon Ksimili, arkondi Durrësit, i cili lidhi aleancë me mbretërinë e Bullgarisë dhe shpëtoi Durrësin nga pushtimi bulgar dhe sundimi bizantin, deri në vitin 990. Në fakt, bulgarët u tërhoqën pas disfatës së Beratit të vitit 1018. Në disa territore, pushtimi bulgar zgjati për 150 vjet, por duhet të theksojmë faktin që pushtimi bulgar nuk pati ndikime në fushën ekonomike dhe kulturore në vend. Në pjesën veriore kemi pushtimin sërb, shteti sërb i cili ishte interesuar për territoret arbërore dhe kishte planet e ti, filloi pushtimin ndaj territoreve arbërore, u shtri deri në Prizren, Shkup dhe deri në Durrës, qendra e pushtimeve u bë Shkodra. Në fakt, pushtimi sërb u tregua më i dhunshëm në krahasim me pushtimin bulgar, për faktin sepse u shoqërua me dhun politike, ekonomike dhe kishtare, ku sërbët mundoheshin të detyronin popullsin vendase që t'i ndronin dhe fen. Në fakt, falë rezistencës së popullsisë arbërore, nuk u arritën synimet, pra nuk ndodhi asimilimi i popullsisë. Krahas pushtimit bulgar dhe sërb, kemi përsëri pushtimin norman. Kryesisht normanët ishin të interesuar për territoret arbërore edhe në ndikimin e papës, dhe Robert Guiscardi në këtë periudhë që ishte mbreti norman dhe i biri i tij Boemundi, në pranverën e vitit 1081 pushtuan Vlorën, Kaninën, Orikumin, Bylysin, Butrintin dhe Korfuzin. Durrësin nuk e morën pasi e shpëtoi flota venedikase, e cila kishte dhe ajo synimet e saj. Në fakt, kundër tyre luftoi vetë perandori bizantin, Aleksi, në këtë periudhë, që nuk donte të dorëzonte territoret, por flota e tij u shpartallua, sepse ai nuk priti ndihmën e arbërve. Pas tre vitesh, Guiscardi u tërhoq nga Arbëria, e cila kaloi në sundimin bizantin, pra territoret që ishin në sundimin norman, i kaluan përsëri sundimit bizantin. Në tetor të vitit 1107, Boemundi pushtoi për herë të dytë bregdetin arbëror. Arbërit ishin të pakënaqur nga taksat e rënda që i paguonin perandorisë bizantine dhe fillimisht u bën aleat të tij dhe e ndihmuan. Normanët ushtrinë në lindje deri në grykat e Arbnorit, midis Krujës dhe Durrësit, kurse në Jug Perëndim, në Orikum, Kanin, Glavenic, por përsëri nuk e patën të lehtë. Pas një lufte të gjatë, ata u detyruan të largoheshin nga Arbëria, përsëri në pjesën veriore u shfaq rreziku i shtetit sërb të Zetës, që nuk kishte hequr dorë nga synimet e veta, ndërsa në pranverën e vitit 1185, për herë të tretë, mbreti norman zbarkoi në territoret ilire, por nuk qëndroi gjatë këtë rallë, pasi u tërhoq në krainat e Italisë për arsye të tij. Në këtë mënyrë, pra, kemi një sër pushtimesh në, siç thamë, në territoret arbërore, të cilët patën ndikimin e tyre, sollën dëme të mëdha ekonomike dhe materiale në territoret arbërore. Do të vazhdojmë me çështjen tjetër, principata e arbrit. Kushtet
që çuan në krijimin e Principatit të Sarbrit si formacion i parë shtetëror i periudhës së mesjetës. Lind pyetja, kur u krijua Principata e Arbrit? Kush e themeloi Principatën e Arbrit? Cilat ishin tiparet e Principatës që do t'i trajtojmë në vazhdim gjatë kësaj çështje? Në shekullin e 11, në territoret e Arbrit, feudalët ishin fuqizuar, kishin njohur një fuqizim ekonomik dhe kjo bëri që ata të kërkonin edhe pushtet politik. Nga ana tjetër, vetë perandori bizantin u njohu autonomin. Kjo çoi në krijimin e formacioneve të para shtetërore të periudhës së mesjetës, siç ishte Principata e Arbrit, e cila u themelua nga progoni në vitin 1190, dhe qeverisi deri në vitin 1198, pas ti qeverisën bitë ti Gjini dhe Dimitri. Gjini në periullon 1198, pra pas progonit, deri në vitin 1206, ndërsa Dimitri nga vitin 1206 deri në vitin 1216. Gjatë periullës së qeverisis së Dimitrit, Principata e Arbrit njohu kulmin e fuqizimit të saj. Shikojmë që vetë Dimitri gëzonte tituj si princ, arkont, që janë karakteristike për periullën e mesjetës. Gjithashtu, do të shikojmë që në qeverisjen e ti, Dimitri arriti të zgjeronte territoret e principatës, të fuqizonte ekonomin, të shtrinte territoret dhe njëkohësisht t'i kushton të rëndësi organizimit ushtarak të shtetit. Në periudhën që flasim, Principata u krijua në kushte jo të favorshme për faktin sepse ajo kufizoi nga shtetet cilët kishin synime ndaj territoreve arbërore, siç ishte Mbretëria Sërbe, Dukati Venedikas dhe Despotati i Epirit. Megjithatë, Dimitri u mundua që të normalizonte gjendjen në politikën e jashtme. Për këtë, ai nënshkroi në vitin 1209 një marrëveshje me Raguzën, u afrua me Papa Inocentin e III dhe kërkoi të krijonte marrëdhënie dhe me vende të tjera. Në fakt, pas Dimitrit, pasuesit e tij nuk arritën të kishin këtë fuqizim ose të mbanin Principatën në nivelin e periudhës së Dimitrit dhe Principata pas vdekjes së Dimitrit filloi të bjerë. Ndërkohë, duke patur parasysh që Principata e Arbrit ishte shteti i parë i periudhës së mesjetës, përcaktojmë cilat ishin ato tipare karakteristike të Principatës që e bënin atë të ishte vërtet shtet njësoj si dhe shtetet e tjera të kësaj periudhe. Thamë që në fillim që Principata kishte një shtrirje territoriale me qendër krujën. Pra, Principata kishte tipare të një shteti që ishin shtrirja territoriale, prijësi saj madje Dimitri siç tham gëzonte tituj të lartë, kishte organizimin e saj politik në formën e një shteti të periudhës së mesjetës, kishte organizimin ushtarak dhe marrëdhëniet me botën e jashtme. Gjithashtu pam që fronti trashëgohej, pra në formën e qeverisë në formën një dinastie, pam në fillim progoni që e themeloi dhe pastaj qeverisën bitë e tij. Principata e Arbrit e krijuar në fundin e shekullit të 12 pati një rëndësi të madhe historike për vendin tonë. E para sepse Principata shënoi bashkimin e një pjese të konsiderueshme të territoreve arbërore, pra bashkimin politik të tyre. Ndërkohë, Principata krijoi kushte për zhvillimin ekonomik, politik, shoqëror dhe kulturor të vendit. Gjithashtu, Principata hodhi themelet e traditës shtetëformuese në territoret arbërore për periullën e mesjetës që do të shërbente pastaj si bazë për krijimin e principatave të tjera të periullës së shekullit të 14.